Shpirt në shpirtin tim. Kushtuar nënës sime, nga Ibrahim Abedini, poeti strugan. Ishe dimër. Ishe verë. E rreptë stuhi, e qeshur pranverë. I ngjaje një mali kur frynte veriu, urë kur toka përmbytej nga shiu. Mburojë hekuri me gjithë shpatë. Nuk njihje ditë, nuk njihje as natë. E fortë si shkëmbi me zemrën e butë. Rrëfim udhëtimi, këngë me lahutë. Shikimin vetëtimë, fjalët si rrufetë, zëri i vrazhdë ngjitej përmbi retë. Kur varfëria afrohej deri në fyt, e drejta e mësuesit ishte mbyt. Atdhetarizmin e kishe në sytë. Shkollë ishte për ne shpirti yt. I ngjaje natyrës, furtunë e shi. Kështjellë guri ishe mbretëri. Fole për miqtë, oxhak e bujari. Kurrë s'u trembe, luaneshë ti. Mbete shpirt, në shpirtin tim. Nuk the kurrë kemi mjerim. E di, kur s'kishim qeshja ishte flijim. Nga dheu e shkulje fjalën shpëtim. Kishim plot, kur hambari ishte bosh. Ti mbi kurriz e mbaje të rëndin kosh. Shqiponjën e vizatoje në dhe, në fushë, kallirin e grurit varnim gjerdan në gushë. Nuk le të shprazet asnjë vend. S'pate pasuri, ar e as argjend. Fjalë e nder pate për në kuvend. Unë mbeta shpirt i shpirtit tënd. Ibrahim Abedini, rrugicave të botës sime dhe për një jetë të re.